дві, два, три, чотири, п'ять, три, біле! Kjo vajzë të cilës tërmeti 26 nëntoris si shumë fëmijëve të tjerë i solli trishtim e dhimbje, ishte përzgjedhur për të ndezur dritat e festës dhe shpresës në Lezhë. Ceremonia festive mblodhi në sheshin Gjergj Kastrioti qindra qytetarë të grupmoshave të ndryshme, të cilët ju gëzuan atmosferës së krijuar. Ky dhjetor nuk është si gjithë të tjerët pasi tërmeti solli mjaft dëme edhe në Lezhë. Ndaj premtimi i kryebashkiakut para pemës së festës ishte se të gjithë do të kenë mbështetje. Sonte jemi këtu për ndezë dritat e shpresës, të mirësisë, të dashurisë, të mirëkuptimit, të harmonisë. Sonte jemi këtu pas asaj tragjedie të këtij tërmeti ku shumë jetë u humbën, ku shumë familje u dëmtuan dhe ne jemi këtu edhe për ata dhe për të thënë dy fjalë. Atyre që sot nuk kanë shtëpi, atyre që sot janë të dëmtuar nga i tërmet, do të themi se ne kur nuk do t'i lëmë vetëm. Sonte me ndezjen e dritave, të cilën do bëjmë me Klean, një vajzë nga Shënkolli e cila vjen nga një familje dëmtuar nga tërmeti, ne do lutemi për gjithë qytetarët e mrekullueshëm të Lezhës, do lutemi për qytetin tonë, do lutemi për më shumë të mira, do lutemi për një të ardhme më të lumtur, do lutemi për këta fëmijë që kemi këtu, për gjithë fëmijët e Lezhës, për gjithë fëmijët e Shqipërisë, dhe njëherë duke përfunduar para se të nezim dritat me Klean, gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri. Lezhë, si vjet është ishte më bukur se vjet, viti tjetër do jetë më bukur se si vjet. Faleminderit. Atmosfera magjike me zbukurime drita shumë gjyrshme të shoqëron në të gjithë qytetin. Një mënyrë për të përquar mesazhin e vazhdimësisë së jetës, pavarësisht ditëve të trishta që u krijuan nga fatkesia.